Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Donald Veshaj së fundmi ka qenë njoftuar në një emision ku ka folur për kunja që ka pasur me vëllain e Jul Dedës, Marion. Ata janë përplasur në rrjetet sociale duke thëmbuar njëri tjetrin, ku Donaldi shpreh se ka qenë bora ajo që e ka ndaluar dhe nuk e ka lejuar të bëjë reagimet që ai ka menduar të duhura në atë momente. Nuk jam ai lloj djali që të flas keq për Julin në mos prezencën e tij, sepse ai është brenda. Ta analizoj lojën e Julit apo ta ofendoj atë. Un kam respekt për të dhe nuk kam se të flas keq. Juli para se të futet në shtëpinë të famshme, e ka konsideruar si një program që tregon antivlera. Tashmë është brenda këtij programi që siç e konsideron ai, që prodhon antivlera. Ndërsa nga ana tjetër Donaldi ka folur për dasmën e Romeos dhe Heidit. Ai tha se e mbështet lidhjen e tyre, madje mendon se shkojnë shumë si çift. I pyetur nëse kishte menduar se vëllai i tij do të krijonte një lidhje aty brenda, ai u shpreh. Romeo është shumë e pritshme të krijojë një lidhje aty brenda. Duke qenë 28 vjeç, duke parë një vajzë si Heidi, nuk ka pse të frenoj veten. Heidi ka dalë jashtë pritshmërive dhe mua më pëlqen shumë. Ndërsa pyetjes nëse ka folur me ndonjë nga familjarët e Heidit, ai është përgjigjur: "Me babain e Heidit piva kafe sot." Bësha ka. Jo, sepse shumë shpejt. Unë mendoj që Heidi nuk është pengesë për Romeon, dhe as Romeo nuk është pengesë për të.